Spektakli dhe emocionet e UEFA Champions League vazhdojnë sonte në mbrëmje në Vision Plus dhe platformën Tring, me 8 takimet e fundit i javës së 4 të fazës në grupe. Një sfidë për jetë a vdekje pritet jetë takimi Olimpikos mes Romës vendit fundit dhe Leverkusen në një diferencë prej 2 pikësh në grupin E. Skuadra e Rudi Garcia ka vetëm një objektiv për këtë ndeshje, fitoren për të qëndruar në vallën e kualifikimit, edhe pse misioni për italianët mbetet shumë i vështirë, po të shikoj se përball ka një skuadër me mjaft talente, organizuar dhe aftë i kundër përgjigjet çdo lloj kundërshtari. Në sfidën tjetër Barcelona e vendit parë ka mundësinë e shkëputjes teksa pret në shtëpi Bate Borisov. Supersfida e mbrëmjes pritet të jetë myni në takimin Bayern Arsenal e vlefshme për grupin F. Skuadra e Wenger rihyri në skenë pas dy humbjeve fal fitores pikërisht në Londër ndaj Bayern në javën e tretë. Gjithsesi në Myni pritet një ndeshje mjaft e vështirë për top 100, duke parë një mal me mungesa që nga Arteta, Oxlade-Chamberlain, Walcott, Ospina, Ramsey, Rozicki, Welbeck dhe Wiltshire. Mundësi për të marrë 3 pikë të plota ka edhe Olympiakos në Pire ndaj kroatëve të Dinamos e Zagrebit. Në grupin G, Chelsea ose Mourinho në krizë me lojë dhe rezultat sfidon një rival direkt si Dinamo e Kievit, ndërsa Porto mbyll kualifikimin, qoftë edhe me një barazim në Tel Aviv ndaj Maccabit. Në të njëjtat pozita është dhe lideri i grupit H, Zenit, mysafir në Francë me Lyon, ndërsa Valencia si duhet të djersi shumë në Gent, me belgët në shansin e fundit për të vazhduar edhe më tej ëndrrën Champions për këtë sezon.